Në të njëjtën fush, luajnë vajza e djem. 150 fëmijë nga gjithë rajonet e Kosovës u bën bashkë po zhvillojnë aktivitete të ndryshme. Kështu, Federata e Futbollit të Kosovës të shtunën nisi mbajtjen e kampit edukativ, dy ditor me moton futboll për qef, futboll për krejt. Aktiviteti pjesë të cilit janë vajza e djem nga 13 deri në 15 vjeç ka disa qëllime. Qëllimi kryesor ka qenë afria e fëmijëve që të shoqërorizohen në mes vete, që të shtohet motivi që të miren me sport në mënyrë që jeta e tyre të jetë më e shëndetshme dhe mendojmë që do të shërbejë në sensibilizimin e vajzave dhe të djemve që të miren sa më shumë me sport. Aktiviteti që u organizua në bashkëpunim me UEFA ka për qëllim edhe përfshirjen e vajzave në futboll dhe lojra të tjera. E këtë mundësi e mirëpritën shumë pjesëmarrësit. Qoftë se është futboll, domethënë jena përfshirë, na integrua dhe ne vajza, domethënë ka qenë ndor gjys për gjys vajza djem, nuk ka qenë numri më i madh i djemve. Edhe kjo për ne, domethënë për vajzat është diçka shumë përparimtare dhe emancipuese sepse edhe ne në një farë forme meritojmë që të marrim pjesë në të gjitha sportet. Nxënësit që u përzgjodhën nga shkollat të ndryshme të Kosovës, po kërkojnë që të ketë më shumë aktivitete të tilla. Unë mendoj që për vendin tonë Kosovën duhet me pas më shumë këse lloj sportesh, se këtë fëmijët e Kosovës kanë qef me lujtë, me po me socializu me tjertë. Në këtë kamp përveç lojrave argëtuese dhe garuese, do të organizohen edhe ligjërata për të ushqyerit e shëndetshëm për dashamirët e sportit. Organizatorët po besojnë se kampe të tilla do të organizojnë edhe në të ardhmen.